Ceremonia solemne në ndërim të të rëmbëve nuk ka munguar as këtë 5 maj. Pushtetarë dhe jo vetëm kanë përkujtuar këtë datë të rëndësishme në historinë e popullit tonë. Por edhe këtë vit, gjendja e mazoleumit të dëshmorëve, ku prej neshtrat atyre që sakrifikuan jetën për liri, lindë shumë për të dëshëruar. Mungesa e shkronjave të emrave të tyre jo vetëm është mungesë respekti, por edhe treguas I indiferencës dhe vëmendjes së autoritetit vendor ndaj dëshmorëve. Të ndërrosh, të përkulesh përpara heronjve anonim, është ndruar tashmë në një traditë për titularët dhe përfaqësuesit e institucioneve vendore në Durrës. Një hapësirë dedikuar të rëndëve, ku mungesa e shkronjave nuk është vetëm një mangësi. Përkujdesja përkon vetëm me dy datat historike, ku kryhen omazhe, duke treguar se ky ndërim ndaj dëshmorëve nuk është I sinqert, por një detyrim që duhet kryer, sa herë është dita e tyre, apo edhe data e çlirimit të vendit.